Kanti të rinjëve dhe melodia e bukure këngës popullore dëgjoj që nga larg. Antarët e ansamblit Gryka e Gaçanikut po bëjnë prova për festivalin e këngës popullore për fëmijë, që do të mbahet në fund të këtij muaji. Festival që nxori disa herë fitues. Ansambli Gryka e Kaçanikut u formua në vitin 2004 si trashëgimtare e Shoqërisë Kulturo-Artistike për Parimi, e cila ka funksionuar që nga vitet e 70-ta dhe ka bënë përbërje grupin e valtarëve, këngëtarëve dhe orkestrën. Ne jemi pjesë e festivalit që 3 vite marrëm pjesë. Vim vazhdimisht këtu në prova. Kemi filluar prova që di muaj. Dhe kemi caktuar... Po. Po. Cila të në kongë, cila të në një në festival? Konga ime është një bilbil në fshatin tonë ose këndon bilbili fushat. Doli Liza në drejtore. Konga ime për këtë vetë është Lajet i moj gocë. Apo me ndeni se keni me fitu? Mendojmë. Drejtorin artistik të ansamblit Gryka e Kaçanikut dhe gjithë qytetin i gëzon shumë interesimi të rinjeve të Kaçanikut për këngën e bukur Shqipe. Po, ky festival zhvillohet që disa vite, është tradicional. Qëllimi i këtij festivali është që fëmijët dhe të rinjët t'i afrojnë me muzikën popullore, që fëmijët ta dojnë dhe mbi gjitha ta kultivojnë muzikën popullore. Na e dim se folklori muzikor shqiptar është shumë i pasur dhe kemi kongë shumë bukura dhe që këto kongë mos të arruen në tërbreza. Interesimi është mjaft i madh. Ne kemi vizituar shkollat dhe jemi mundu me përzgjedhur fëmijët më të mirë, po mendoj që kanë kënduar pak më mirë dhe pas këtij kategorizimi kemi përzgjedhur 24 fëmijë, të cilët do të performojnë në festival. Interesimi është, thash, është i madh edhe është në rritje. Ky festival ka filluar të mbahet në vitin 2007 për herë të parë, u mbahet për 4 vite, domethënë nga 2007 deri në 2010. Në atë ku është shumë fëmijë të cilët kanë performuar, sot janë edhe e kanë të përfunduar Akademinë Muzike. Domethënë Kaçanik nuk ka shkollë të mesme as tolë të muzikës dhe ky festival është ura lidhse më e madhe që bëhet për fëmijët që dojnë të vazhdojnë profesionin e tyre si muzikant ose edhe si këngëtar. Nga viti 2010 nuk është mbajtur deri në vitin 2019. Në vitin 2019 dhe 2021 është mbajtur e ka organizuar një ojë që tjetër. Vitin e kaluam edhe këtë vit po e organizojmë ne. Vitin e kaluam ky festival ka qenë mjaft i suksesshëm. Sipas të gjithë njerëzve që mirën me kulturën në Kaçanik, ka qenë aktiviteti kulturor më i mirë në këto vite të fundit. Këtë vit e kemi organizuar edhe më mirë. Fëmijët janë edhe më të përgatitur për shkak se shumica aty në po vijnë këtu për herë dytë, edhe besoj që këtë vit kemi kaluar shumë mirë. Shoqëria jonë domethënë ka edhe grupin e valltarëve, përveç orkestrës dhe këngëtarëve që janë, dhe kemi marrë pjesë në për shumë vende të tjera. Herën e fundit domethënë kemi qenë në Rahovec, veç orkestra me këngëtarë, kemi fituar edhe çmimin e festivalit.
Si shoqni, do më thonë se ajo që funksionojmë prej vitit 2004, dhe kjo shoqni është formuar atëherë gjithashtu me iniciativën e DKRS-s, si vazhdimësi e shoqërisë kulturale artistike për parimi e cila ka vepru prej viteve të 70-ta. Do më thonë prej vitit 2004 veprojmë si shoqëri kulturale artistike Gryke Kaçanikut, dhe ka do më thonë përbënje orkestrën, valtartë dhe këngëtartë. Festivali këngës popullore për fëmijë, për të cilin po përgatitet ansambli, mbahet me përkrahjen e drejtorisë për kulturë të komunës së Kaçanikut. Për herë të parë ky festival u mbajt në vitin 2007 dhe u mbaj deri në vitin 2010. Pas disa viteve pauzë rikthye në vitin 2019 dhe vazhdon të mbetet suksesshëm deri më sot.